Në shumë vende në Kosovë mund të ngjiten shisha bare, e brenda tyre shumë të rinj të mosin këtë lloj lënde. Gjithë ky tym krijohet përmes një lënde që quhet nargjile. Një substancë e tillë nuk prodhohet në Kosovë, por importohet nga jashtë. Madje importimi i kësaj substance ka shënuar rritje goxha të madhe kohëve të fundit. Brenda vitit që lan pas, në territorin e Kosovës janë futur plot 4900 kg nargjile. Një gjë të tillë pohojnë edhe zyrtarët e doganës. Kryesisht importi i nargjilës vjen nga vendet e BE-s, por edhe një pjesë e konsiderueshme vjen edhe nga Turqia. Realisht në vitin 2019 ne kemi përmbyllur me rreth 4 tona, po të jemi më saktë rreth 4900 kg. Import cilët kanë pas vlerë rreth 55.000 euro, deri sa taksa, për shkak që ky lloj produkti ka dhe taksa akcizës, taksa të paguara janë rreth 170.000 euro. Zëdhënësi i doganës Adriatik Savileci tregon edhe mënyrat se si bëhet kontrolli kësaj lënde. Do produkti cili ka efekt tek organizmi njerëzor kërkon certifikatën e Agjencionit të Ushqimeve dhe Veterinës dhe asnjë import nuk mund kryhet poshtë nëse një certifikatë e tillë nuk sigurohet paraprakisht. Pra është Agjencioni i Ushqimeve ai që e kontrollon paraprakisht derisa dogana vendos kontrollin në aspektin e sasisë, vlerës dhe pagesës së taksave. Por konsumimi një lëndë të tillë po del të jetë jo fort i shëndetshëm. Kryeinspektorati Sanitaris Ibrahim Tëshnjaku thotë se përdorimi i kësaj substance paraqet rrezik. Konsumus i shishës ka, dhe më thënë, rëzik, ndoshta dhe 10 herë më të madhë se sa përdorusi i duhanit. Në këtë drejtim, dhe më thënë, edhe ligje ka paraparë se në ato hapsirat të cilët është ndaluar mos konsumimi i produkteve të tila, ka edhe masën ligjore më të cilën është përgjesh subjekti juridik, është personi përgjesh dhe personi fizik. Pra e njëta masë e gjobës është sikur edhe për konsumin e duhanit. Tëshnjaku tregon edhe për gjoba që mund të shqiptohen shkelezve të ligjit. Për aspektin juridik është 3.000 euro, për personin përgjegjës është 500 euro dhe për personin fizik është 50 euro. Kryeinspektori Sanitaris bën thirrje që të rinjt të shmangen për dërimit të nargjilës.